sonte në RTK Prime. Intervist me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi. Pse duhet të votohet ligji për tërheqjen e mjeteve nga trusti? Nuk ka të bëjë me populizëm, ka të bëjë me nevoja. Nuk po themi ne që kjo është zgjidhja më e mirë e mundshme. Po munges çfarë do lloj zgjidhje tjetër, çfarë do lloj oferte nga qeveria për t'i lehtësuar barrën e madhe ekonomike financiare të familjeve të Kosovës, ne duhet bëjmë diçka. Çfarë thot Krasniqi për vizitën e kryeministrit Kurti në Amerikë? 3 javë ka prit me ia dhoni takim. Në fund të takon këshilltarin e presidentit, edhe ato janë zyrën e tij në shtëpinë e bardhë. O shpërqetësim. Pse ka qenë e pamundur të mos votohej gjykata speciale? Për kundër të lasheve të mëdha me të cilat po ballafaqohen njerëzit që janë atje. Drejtësia është nanën tonë, drejtësia është nanën e tyne, drejtësia është nanën e popullit të Kosovës që ka luftu kundër një pushtuesi brutal që ka vra me mija e mija gra e fëmijë plesh në Kosovë. Na ndiqni sonte në RTK Prime në ora 20:20.